Mirë mbrëma ndërruar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim. Teme e ditës për sot janë azesimi armëve kimike këtu në Shqipëri. Unë sot kam ftuar dy ambientalistë për diskutuar në lidhje me këtë çështje. Zotin Evelina Lusha si dhe zotin Falin Drega. Mirë se erdhët në studio. Do doja ta nisja direkt me pyetjen e parë. Kush është perceptimi i qytetarëve shqiptar në lidhje me azesimin e armëve kimike të Sirisë këtu në Shqipëri? Në fakt, lajmi për ardhjen e armëve kimike nga Siria në Shqipëri u përhap nëpërmjet medias si fillim. Por nëpërmjet shtypit dhe televizioneve të ndryshme që janë në Shqipëri. Sa po dëgjojmë këtë lajm, qoftë ne si ambientalistë, qoftë qytetarët, e pritim me shqetësim shumë të madh. Ne mblodhëm anëtarët e shoqatës tonë, diskutuam me ta dhe ngritën problemin me një shqetësim shumë të madh dhe e panë me frikë shumë të madhe. Është frika që na shtyn të mendojmë se ç'do të bëhet me këto armë. Atëherë ne menduam si shoqat. Ne jemi ata që kemi luftuar për një mjedis të qëndrueshëm, të pastër, të përgjigjemi situatës në rrethanat e një shteti që po shkon drejt zhvillimit një turizmi të qëndrueshëm dhe këtë kërkojmë si duke parë turizmin si një deg shumë frutëzënëse përse përket problemeve ekonomike, që do të japë një shtysë më përpara. Mirë po, duke lidhur mjedisin dhe turizmin, ne mendojmë se ardhja e armëve kimike nga Siria shkakton një problem të madhë, jo vetëm për gjendjen, për shëndetin tonë dhe për shëndetin e qytetarve, por e dëmton dhe në aspektin psikologjik, në aspektin e të menduarit të turizmit, qoftë të turistët që në brenda shtetasve tonë, qofse dhe turistët huaj që vinë për të kryer ato ditë pushimi që mendojnë vendin tonë. Kur mendojnë ata se në Shqipëri vinë armë të rrezikshme, si që është gazi sarin, i cili është një land shumë rrezikshme, që sigurisht gjendet brenda armëve kimike, të cilët janë ndërtuar për qëllime të agresive atje në Siri, kjo si e një shqetësim të paparë, një frikë të madhe. Më duhet të drejtohesh ka zonjë Sevelina, pse nuk duhet shkatrojnë pikërisht këtu në Shqipëri? Sot në të gjitha ambientet shqiptare, ose mjediset shqiptare, pyetja më e diskutuar është përse pikërisht Shqipëria? Një përgjigje thjesht sepse ne jemi anëtarë të NATO-s. Por nga ana tjetër, ne kemi shumë shtete anëtare të NATO-s të cilat kanë si përfaqe më të madhe si sa Shqipëria. Kanë një teknologji të avancuar shumë herë më të madhe se sa Shqipëria. Kanë specialist për flasë për armët kimike se sa Shqipëria. Kanë një stabilitet ekonomik dhe politik më të madhe se Shqipëria. Dhe duke i huazuar të gjitha këto, del që ne nuk i plotësojmë kushtet për azgjesimin e armëve kimike. Duke filluar, që nga si përfaqa, vendi jonë ka një si përfaqe shumë të voglin krasi me vëndet që një 28.728 km2. E dyta, jemi një vend shumë i vogël, jemi akome në periull tranzicionit dhe, do më thënë, ajo që është më rëndësishme në Shqipëri është sepse ne nuk kemi një kulturë civile, një mbikëqyrje, dhe specialistët për katës për azgjesimin e këtyre armëve. Tjetër, ne nuk kemi mjekësia jo se nuk është zhvilluar, por nuk kemi specialistët e duhur përsa i përket menaxhimit të situatës në rastin e shkatërimit të armëve kimike në Shqipëri. Tjetër, ne kemi dhe një po e quaj pasiguri në thojza në Shqipëri, dhe këtë do të lidh me rastin e 97-ës një shkatërim të institucioneve shqiptare, por kryesisht të armëve, në dorën e kujt ranë këto armë në 97-ën? Ka pasiguria, po jo. Dhe kush mbajti përgjegjësi për këto? Po për armët kimike, që fjala ekspertëve fut dhe gabimin njerëzor, po në këtë rast që nuk kemi kontroll të gabimit njerëzor. Madje dhe ekspertët të huaj kur shprehen thonë 99.9%, asnjë nuk është sigurt. Sigurisht, vetë lëvizja e armëve që ndodhi në 97-ën është një traumë për popullin shqiptar. Dhe tash i kalojmë nga trauma në traumë. Për shembull, vjen arma kimike akoma më rrezikshme se armët që dolën nga repartet ushtarake në Shqipëri. Në fakt,
Ne nuk kemi as laboratorin, si shtë zonja, as laboratorin për kacë, as ekspert për kacë, as teknologjin për kacë. Edhe në qofë se do t'jenë këto teknologji, do t'jenë, që ne si dim si ambientalist, në fakt në kemi pak informacion, dhe prandaj edhe jemi dhe të frikshëm ndaj kësaj, jemi reagojmë me frikë ndaj kësaj qështje. Pse do të shtim? Parë me një deklarat nga një ambasador i huaj sot, më thënë, që shkoj... Dikush më thëtë, ju frika po qënë hamendje. Unë jam kënda kësaj. Shqiptarët do të kenë frikë. Do të kenë frikë Zotin dhe ligjin. Dhe në qofë se do të jemi shtunë dhe do të radhitim ndër popujt më të kulturuar të botës. Dhe pikrisht, sepse një pjesë dërmuese e shqiptarëve s'kanë frikë as Zot, as ligjë, ndodhin gjithë të probleme. Ne kemi frikë, sepse dim që është ambienti. Pra, ne kemi frikë, dim se që është kimia. Ne kemi frikë, se dim se që është zhvillimi i turizmit dhe i vendit. Jemi një shtres që po studiojmë, po kualifikohemi, po trajnohemi çdo ditë. Jo se jemi më diturit, por frika jo nuk do të thotë që t'i vemi në kurriz edhe të ulim poshtë qeverinë. Absolutisht. Ne jemi ata që e mbështesim qeverinë tonë, sepse është qeveria jo në çdo hap nëse kjo qeveri sjell zhvillim për kombin tonë, sepse ne jemi adetar, jemi shqiptar, jemi bashkë mbështetës të punëve të qeverisë. Ama në të kundërt, kjo frikë që po na qon drejta saj, sepse ne mendojmë, nuk kemi laboratorin, nuk kemi ekspertët, nuk kemi kushtet, si që tha, edhe zonja, edhe terenin e vogël, përse këto armë nuk shkatrohen në Siri, kur Siria gjeografikisht është një shtetë shumë e madhe se Shqipëria? Ata që i prodhuan, ata të shkatrohen, po, ne kemi patur, shumë e sakë, ne kemi patur uzinë kimike në Durrës në Porto Romane, vetë kemi kapsuluar ato, lindanin, squfurin, kromin, etjera, dhe në fakt, themi që i kemi kapsuluar, po për i huajmë sot e kësaj dite dhe do t'i huajmë dhe brezat. Pra, ne të reqim vëmendjen e qeverisë në këtë aspekt. Dhe personalisht i drejtohemi kryeministrit, Zotit Rama. Të mendoj, është i Zoti shtëpisë, një gabim i vogël, i sotmi, vlen jo vetëm për ne, por edhe për gjithë brezat që vijnë me vite pas nesh. Dhe kjo është një mëkat shumë i madh nëse ato i lajmë në një ngrehin të tillë të pa kuptim. Mëse dëgjova sot, do të thonë flitet për një ndryshim destinacioni, do të thonë nga uzina mjekësit në Qafmoll. Kjo do të ishte për shembull, për mendimin tim, sipas njohurive që kemi, Qafmolla është një zonë e lartë gjeografikisht, është një lartësi nga ulësira, si themi, e Durrësit edhe nga zona e Tiranës dhe përpasoj unë me sa kemi marrë vesh që këtu duhet temperatura dhe ujë, duhet një sasi ujë i bollshëm i cili do të futet në ciklin e shpërbërjes, e demontimit të këtyre armëve. Mendoj që ky ujë, imagjinojmë tash, nuk e kemi parasysh se ne nuk jemi ekspertë një impianti të demontimit. Ku do të vëjë ky ujë? Ku do të shkojë? Kur Japonia, që është truri elektronik i botës, kemi rastin e Fukushimës, apo jo? Më thënë që quhet gabim njerëzor, po përsëri këto pasoja bin mbi njerëzit. Por ne që nuk e kemi këtë akses, këtë lloj specializimi. Aq më tepër që themi frik vërtet, por ne unë thjesht jam interpretuese, po shifrat e ekspertëve të marra nga websajtet zyrtare, sipas Uwe Neumann, menaxheri një kompanie gjermane, Eisermann ka ndërtuar implante shkatërrimi armësh në Japoni, në Rusi, thuhet në Shqipëri, dhe thot për shkatërrimin e këtyre armëve për ndërtim të këtyre uzinave në Shqipëri. Po, si i referohemi gjithmonë këtij, dhe thot ka disa probleme. E para, kostoja shkatërrimit të armëve kimike është 10 herë më lart sepse sa kostoja e prodhimit të armëve kimike. Dhe thot, për 1000 ton shkatërrim armësh kimike duhen 10 vjet pa llogaritur kohën e ndërtimit të implanteve. E para, e dyta thot, ky proces mund të zgjasë për armët kimike, sepse armët kimike janë ruse dhe problemi kryesor është konfigurimi. Konfigurimi ndryshëm, pra armët kimike ruse kanë tjetër, armët amerikane kanë tjetër dhe do të duhet një bashkëpunim shumë i madh i specialistëve për të ndarë lëndën plasëse nga pjesa kimike. Atëherë këtu do të vinë specialistë rusë, apo jo? Më dhe një bje që ta zgjidhin po shtetet antare të NATO-s në shkatërimin armëve kimike. Tjetër, praktika ka të reguar se largimi i imbetjeve të armëve kimike, do një kohë më të gjatë se sa koha e premtuar.
kurse simbas website, në falin zyrtar të shoqatave për ndalimin e shkatërimit të armëve kimike, pra të mos prodhojmë, parandalojmë, po gjithsesi jemi përpara një faktit kryer, thotë që shkaku i përhapjes së armëve kimike favorizohet shumë edhe mbas shkatërimit të tyre nga proceset natyrore që janë proceset e brendshme dhe të jashtme. Tërmetet, vulkanet, veprimtaria e gryzës së ujrave, të gjithë këto janë element plus të cilat ndihmojnë në përhapjen e rrezikut të shkatërimit të armëve kimike. Kemi një sër rrezikësh që na kanë thënë. Nuk gjen një pikë referimi në Shqipëri që lejon ardhje dhe shkatërimin e armëve kimike. Dhe pikrisht prap duke e përmbajtur asaj pyetjes suaj që thotë pse Shqipëria? Është pyetje me shumë vend. Shqipëria sapo ka kaluar për shembull problemet e lëndës kimike në Durrës, në Porto Romano, ndërmarrja e PVC-s në Vlorë, pusjet e naftës në Patos, rafineria e naftës në Ballsh, pika e shkarkimit të mbeturinave në Sharr. Të gjitha të 5 topika ishin identifikuar nga UNEP si pikat më të nxehta, më problematike në Shqipëri. Themi që i kemi kaluar. Në fakt, themi me mendje lehtësi se nuk janë kaluar këto. Plus që kanë lindur gjërat e tjera. Ka akoma rrezik? Sigurisht, nuk, ato janë minimizuar, domethënë rreziku nga një shkallë më e lartë, kara e mesme ose diçka më poshtë. Por akoma jemi në këtë veprimtari. Pikë Shqipëria që është me probleme mjedisore shumë të mëdha, me një kulturë të ulët mjedisore, me një zbatushmë ligjishmërie më të dobët, them, të ligjeve në Europë. Pra, dëgjimi i fjalës në Shqipëri çalon kultura qytetare civile, dëgjimi i fjalës së ekspertëve, specialistëve të mjedisit, dhe nga ana tjetër duhet më shohet shumë edhe në futjen e lëndës së mjedisit në shkollat nëntëvjeçare. Pra, ka një sensibilizim të duhet të përpiqen mjaft shoqatat. Unë mendoj edhe një gjë tjetër përveç se futjes së kulturës mjedisore në vitet e para të shkollës. Unë i mshoj shumë edhe qështje se njohin se ligjishmërisë. Të këtë një landë ose një kapitull për zbatimin e ligjishmërisë, sepse Shqipëria nuk vuan nga ligjet, por nga zbatimi tyre. Mua më njërë për bëm një paragoni, një logaritje, ligji në Shqipëri është një tubë bosh. Nëse e konsiderojmë që kemi quar gjithë impiantin e furnizimit me ujtë pishën me një lagje, por këto tuba e kemi quar bosh. Lënda parë brënda mungon, në mënyrë signifikative. Po them lënda parë ujë, kush është ujë? Zbatimi i ligjishmërisë. Dhe ne duhet të themi që të ngopim me këto tuba bosh, dhe themi kjo lagje ka ujë. Nuk ka ujë, sepse nuk zbatohet. Atëherë, përkundazi, bile unë mendoj që zbatimi i ligjishmërisë nuk hyn ujë këto tuba, po hyn pislek, ujzi i ndotur, që është korrupsioni, që janë pislliqet e ndotësirat e tjera shoqërore që ndodhin, që nuk janë të pakta, dhe ne jemi në një luftë të vazhdueshme dhe mendoj mobilizimi jon, i gjithë intelektualëve, i gjithë shqiptarëve. Vëndrega, ju po flisni për një sensibilizim krahas mbështetjes, a keni hasur dhe pengesa në këtë drejtim? Sigurisht, tek tuk, në ndonjë rast ka edhe një skepticizëm ose mos pranim. Nuk e di se ku është shkaku i kësaj gjendje, por njerëzit mendojnë në mënyra të ndryshme. Edhe jemi demokraci, edhe është normale për të menduar. Kemi hasur disa njerëz që thonë, po ju që duhet, si ambientalist, mendon qeveria, ka kush mendon, nuk janë çështjet tuaja. Në fakt jemi mobilizuar për çështje më të vogla. Jemi mobilizuar për një lulishte, për një kuartal aty mes qytetit. Jemi mobilizuar për 3-4 stola, për pleqt, për trit, për e gjëra më të vogla dhe jo për një gjë kaq të madhe. Siç e theksoi dhe zonja, problemi i armëve në shqiptarëve sikur s'na ndahet. 97-ën armë, tash i armë. Ne nuk po ngarkojmë me faj asnjëri, po i kërkojmë një vëmendshmëri më të madhe qeverisë. Nëse është e mundur, ne ti i shmangim rrezikut kur ata nuk ekzistojnë fare. Sepse këtu përmbledhet gabimi njerëzor, laboratori, eksperti etj. Sepse në gjithë luftën është mos hyn në Shqipëri. Po mos hyn në Shqipëri, ne themi jo, mos hyn. Sepse ne kemi një vend. Ne shon pa përshtatshëm. Po, ne kemi një vend me një pozicion shumë të favorshëm gjeografik.
që konsiderohet porta e yrës së Ballkanit, një vend që lidhen kalojnë rrugë të rëndësishme. Po, Ballkanin besoj. Po, një vend që kalojnë rrugë të rëndësishme, dëtare, ajrore, toksore. Në një vend me një kulturë dhe një popullsi shumë të hershme, kur janë fantastike, ofrojnë kushte fantastike për promovimin e vlerave të turizmit. Në nga ana tjetër themi që të marrim armët kur nuk plotësojmë asnjë kusht për asgjësimin e këtyre anëve. Ose e lidhim, mjedisi nuk është privat. Mjedisi nuk është as rajonal, as kombëtar, mjedisi është global. Por fokusohemi konkretisht te qyteti i Durrësit. Durrësi për sa i përket ndërtimeve është kasapan. Pavarësisht se ne shqiptarët ngopemi luk bosh, këtë duhet ta pranojmë. Durrësit i mungojnë mjediset e gjelbra. Durrësit i mungon një infrastrukturë. Dhe tani mangut edhe armët kimike kemi. Pra ajo që kërkoj unë si qytetare, sot jam në statusin e një ambientaliste qytetare thjesht, pavarësisht nga arsimi im apo backgroundi, një sensibilizim të shoqërisë. Një bashkim të ndodhë një herë në Shqipëri që të bashkohen të gjithë shqiptarë për një kaos të përbashkët. Jeta jonë vlen. Jeta jonë vlen. Ka nisur disa proteste. Vlen më shumë se jeta atyre në Siri që i kanë prodhuar. Okej, pyetja thuhet që do të ruajmë paqen në Siri. Përpara fëmijëve tan, përpara vetes ton, përpara vendit ton. Kush nga të tjerët ka menduar ndonjëherë për ne? Asnjëherë. Atëherë pse duhet të mendojmë për të tjerët? Pse nuk duhet të sensibilizohemi të gjithë? Është shumë e saktë, si tha zonja, mungon kultura mjedisore, mungon kultura higjienike. Mile u kam një vërejtje në drejtim të drejtorisë higjienës edhe shëndetit publik. Në shohëm edhe ngrej me shqetësim, krahas kësaj jam lënë për të futur edhe si një pikë, po themi, në mes këtij diskutimi edhe kjo çështje. Po. Tjetri vjen në qytetin e Durrësit dhe mba dy lopë atje. Vjen nga fshati mba lopë dhe tjetri ndërton atë ahurin e lopës, ka shi dritarësit e dhe nëzirë pleun e lopës të pulleve e tjera tjera. Dritarëria e higjienës është fokusuar në duke dhe vetëm në lejet e dyqaneve të nëse kanë një breza shnetësore apo jo dhe këto nuk i shonë. Këtu bëhet nami, shumë shpia private, janë alamet vilash të ndërtuar me gropa septiket hapura, pa kanalet, uret e zeza rrjedhin, nuk e di, është një mi katra ullë. Edhe pastaj... është një problem që të ndjetë në vire më hindë, me thëmë... Do të funksionojnë gjithë zëngjirë, gjithë një rënaxhe. Po nëse shoqëria qytetare, ambjendi ku ne jetojmë do të reagonte, nuk do të kishim këtë situatë për qytetin e Durrësit dhe për gjithë Shqipërinë. Është pikërisht sepse ne jemi shumë indiferent. Ti thua shqiptarëve shkojnë nëpër mitingje, shkojnë, ti thua për një kaos që diskutohet jetë atyre, bën shumë indiferent, më dhënë në ambjente, a e ka kaon te për kjo. Absolutisht, sot koha shumë e shtrejnë. Edhe, si që fiksu edhe më përpara që nga të skeptikët që thonë, që duhet ju që merreni me këto probleme? Po që duhet? Ka njerëz, më thonë, që ju thonë që... Ka dhe njerëz, nuk e di se çfarë... Do shta mund t'i klasifikojmë pa përgjeshëm. Po, mund t'i klasifikojmë ose nuk kanë informacione, ose nuk kanë nivellet e tjera tjera, po ne me këte nuk do themi që nashonë si njerë që jemi kundra ndoshta qeveri, që ne nuk kemi pik pamje partjake. Ne jemi qytetar thjesht, në gjerë që jemi qytetar toni, të organizatës, qytetarve, të atyre që takojmë çdo ditë, flasim çdo ditë, kjo është një shqetësim e përgjithshëm. Ne, thash edhe njerë, sa bukur që qeveria, ish opozita, tani pozita, në kam pështetur në importimin e mbetjeve për qëllime reciklimi, që në kam pështetur shumirë, dhe është një përkraje e jashtëzakonshme. Ne në ka dhe një kratë fuqishme, dhe në ka dhe edhe një vullnet për të punuar më tepër për mjedisin, sepse kemi gjetë një përkraje, në shumica jemi vullnetarë, nuk paguemi, u ka kaq vite që punoj vullnetarë. Nuk është se sot dikush mendon se po flasim ne na ka paguar njëri dhe kemi ardhur po flasim për ambientin. Është diçka e bashkë do të zgjuam. Si me një ndjenjë të lartë qytetare, me një shqetësim qytetar duke përfaqësuar dhe ata njerëz për cilin me cilët kemi bizetuar. Pra është një shqetësim. Dhe në fakt në qoftë se ngrem një shqetësim përpara qeverisë, përpara zotit Rama, është njeriu jon, para zotit shpiston, para llohecit ton po e ngrem, para atij që na që në profesion ndër kombe e shtete tjera, në përmledje të rëndësishme, ku merren vendimet, dhe kërkojmë nëse është e mundur për të mos e marrë këtë vendim. Ti thotë edhe ajo, të mos merret, ne për këtë jemi.
Ama në qofë se ata që ne si ambientalist nuk kemi informacion e duhur. Mua nuk më mbushet mendja me shok temi që imi ngritur në televizje. Sepse tham dhe një, nuk është mos i përsërisim gjërat 100 herë. Nuk kemi kapacitetet. Kjo është jo. Me gjitha të, ne kërkëm nga qeveria, e ti thonë dhe ato jo. Nëse më vajtë në dorën e tyre, është tjetër problem. Arsye që artikulohet është se jemi vend antar i NATO-s dhe kemi sa përgjegjësi. Po kemi edhe vende tjera ku kontribuojmë. Tashin mos bëjmë politikën se ne si ambientalistë nuk atakon për ty, po kemi edhe vende tjera ku kontribuohet. Ne krijojmë dhe një imazh negativ te vendet e tjera. Jo më lart se sa sot ambasadori i SBS u shpreh që un kam frikë. Kishim të gjatë në këtyre armëve. Një, por nëse i mbushet, në qofë se ne pranojmë të atëherë dhe shtetet e në tjera të Evropës, antarët bashkimit e Europian, do të kërkojnë që mbeturin e të tyre, ose armët e tyre të pasgjësojnë në Shqipëri. Kështu që ne i bjen të jemë... Hapet rruga dhe për vëndet e tjera. Hapet rruga dhe për vëndet e tjera. Pastaj lidhe me dhe problemin. Pra, e thamë, është një komponent, është një binom, kështu që midis turizm. Si ka mundësi të shi, në mund kulmin që po themi, kemi arritur diqka, nga vitet për para dhe unë e përshëndes edhe takimin e Ministrës Gjermeni që në ekspozen që bëri në Londër, në atë panajirin, për promovimin e vlerave të turizmit, këte i promovojmë vlera, këte i dëgjojnë të ashtiri turistët se po vinë armë të rezikshme, po edhe të huaj turistët pëse nuk kanë ndonjë kapacitet ashtë të masë të vlerësojnë dhe të hynë në probleme thellë. Të menduarit, këtu ka armë kimike të rezikshme, si kur të jemi 100% e milion për 100% të garantuar, është një barrierë që i pengon të rizikë. I frenon. Dhe kjo është në dëmin tonë, me thënë drejt. Dhe mediat italiane shkruashin sot për, me thënë, për frikën e ndotjes së ujrave. Dhe me thënë, kemi shkaktu një alarm, jo vetëm për Shqipëri, për Balkan, për gjithë vendet e tjera. Se frika është ruajtje, asgjë tjetër. Në njëri kulturuar duhet këtë frikë, e theksova dhe më përpara nga Zoti dhe ligji. Që vuajmë, në Shqipëri vuajmë nga këto dy gjëra, sepse nuk imi të përgjegjshëm për atë që bëjmë. Dhe në fakt, unë kam takuar në shumë zona, në Durrës, por edhe jashtë Durrës, sepse shoqata jonë ka dhe qendra të tjera në Tiranë, Shkodër, Vlorë, Elbasan, e shumë zona rreth të tjera, ku ne kemi qua edhe kazanët e koshave, koshane për shkolla, kazanë për lagje, për mbledh plerat, qytetarë tanë shkojnë e shkarkojnë mes gjadës anashtyre. Në një kulturë shumë e dobët, një papërgjishmëri totale. Ne do të fokusohemi në qështjet përpritëm të gjeqen, kulturën, ligjin, gjithat, mobilizohemi për të bërë Shqiprin zonjë, si që duham. Jo, në mën... Ndoshta kjo vjen dhe përshka këtë... Asa që quet të gjitha këto që janë bërë, nuk asë gjithë kjo kasapan që është bërë flasë për mjetisimu. Asë një nuk është penalizuar. Që ose do të vazhdoj, këshu atërë i bje që të shkatërojt fare. Po. Pra, për veprimin që do të bëhet, do të mbahet për gjithësi. Për gabimin që është bërë, duhet penalizimi. Po. Se ndryshe do të vazhdojnë pa kufi. E shumë e sakë, zonja. Që fletë në këtë mënyrë, sepse unë bile mendoj që jam bjendalit, do të ketë një polici mjedisore. Ajë që i shkarkon plerat mes rrugës, tjetër që ngre vasan e baktis, ose atë ahurin e baktis, afer dritare së komshijut, ajë që ndjerë pleun e puleve në kraun tjetër, kanalin e zinë ndjerë, ajë do të hajgjop, ajë do të paguaj, ajë do të ambientit. Sepse ambientit, si që tha zonja dhe si që dim të gjithë, është i përbashkët, nuk është i imi personal. Në borin e shpistime, unë nuk duhet të them, mund të djek mbeturina, plastik, letra e qëfar duhet, sepse ty mi shkon ke kumshiu, shkon ke tjetri, dhe dëmi është i përbashkët. Ne, ajrin, dilin, ujn, gjëra që i kemi vlerat përbashta, nuk mund të bëjmë qëfar duhet, ne mund të flemë në kravatin tonë si të duhet, po jo të bëjmë në ambjentet përbashta të cilimi si të duhet. Qoftë, sidomos në ambjentet publike. Unë di këta që kam jetuar një kohë të gjatë në Itali, dhe e di shumë mirë që shumë komuna në bashkë kanë dhe ligje të tilla. Unë bile nuk më kujtohet mirë nëse në Komo ose në një qytet tjetër ka një ligj. Të pështysh në tokë, do të mash një gjop prej 250 eurosh. Ose të hedhish një fund cingarje, do të gjobitesh kaq. Ngjerin komunarët, ngjerin bën ligje për komunën e tyre, domethënë deri këtu arrin, ose ata që mbajnë qenë, që i marin përdore, unë kam parë në parkun e Aronës, Buz Lago Majores,
një qift të rinjësh që kishë një qenë përdore. Si zakonisht, njërzit ndjen komod, ndjen të shëqëruar, ndjen misor, me ambientin dhe me kafshët, gjë është shumë normale, pa pritmas, si, kreu jashtitjen qeni. Dhe djali që kishte lidh që mande përdore, ka vendorezat, ka ndjerë qesën nga gjepi, e ka kthyrën në mbrapsh, në fali për shprejnë si që marrin në trektar të ndjathin, e ka marrë, e ka lidh dhe ka hedhur në koshin, sepse a i gjobitet nëse len qeni të bëjnë që tjilë. Jashtë kanë një sensibilizim shumë të madh të opinionit publik, do me thënë, si do mos për çështjet ndaj mjedisit. Do me thënë, janë shumë të ndihshë, nuk të tolerojnë për asë një loj gjoje. Jo për ndërtime që nuk bëhet fjalë, por për edhe gjërat më të vogla. Unë kam rastis në San Giovanni Rotondo në Itali, do të ndërtohe një, me thënë, në fund të qytetit, një qendër për fëmijët, për më shumë kushte për fëmijët, dhe më thënë, nuk ishte marrë leja e qytetarve nga komuna, aty nga e qëndrës, dhe reagimi qytetarve ishte shumë i madh. Imagjino çfarë mund të bënin ata kur të diskutojë jeta e tyre, fëmijëve të tyre, që vijnë në rrezik për armët kimike. Atëherë tek pyetja e fundit, domethënë për të dy, kush janë hapat më të tëshme që do të merrni domethënë si ambientalist për të frenuar këtë? Tani, hapat më të tëshme ne kemi shkuar një përshkallëzim të sensibilizimit të opinionit, përderi në kohën që do të merret një vendim. Pra, përderi në atë kohë, ne sensibilizojmë sigurisht veten tonë, anëtarët e shoqatës tonë, por edhe opinionin publik. Ne kemi menduar që ditën e premte, me datë 15, në orën 13, organizojmë një protestë paqësore kundra ardhjes së armëve kimike nga Siria në Shqipëri. Protesta organizohet para Bashkisë së Durrësit, dhe janë të lutur ose të ftuar, janë të ftuar të marrin pjesë, cili dëshiron dhe i thot një okay iniciativës tonë, që do thot jo armëve kimike në Shqipëri, dhe që do thot jeta jonë ka vlerë. Ilira, për të mbyllur me një mesazh të fundit, domethënë për qytetarët. Unë do të ftoja të gjithë qytetarët e Durrësit në mënyrë shumë demokratike t'i thonë jo ardhjes së armëve kimike. Kjo nuk është kundër qeverisë, kjo është për mbrojtjen e jetës tonë dhe të fëmijëve tanë. Ne kemi trashëguar një mjedis, por ne çfarë do t'u lëmë nesër fëmijëve tanë? Atëherë, zotin Dreka, zotin Lusha, ju falenderoj që më kishtë sot në... Faleminderit edhe juve për kontributin që jepni për mjedisi. Sepse edhe kjo është një kontribut, faleminderit. Faleminderit edhe njëherë. Të ndërgjë të shikues, kjo ishte këndvështrim për sot, bashkë mirëpafshim me emisione të tjera.